Shkoj në Kish, edhe më duket shumë interesant, është shumë mirë. E një vetën ma të qetë, e një vetën shqiptarë, ma shumë. Luigi mu dak ma i afer, edhe më kanë thirë shokët, si kom përngja pak Luigi Gorakuqit, që do mas prej Mustaqeve, sepse Luigi ka qenë i math. Fëmija dhe në moshën madhore më të shohen në xhami. Unë tash ka thuaj se 8 muaj që jam konvertu dhe se njem shumë mirë. Tregu drejtën, unë kom jetu në Suedi edhe atje kom pas ndrru emrin, kështu që poshtë arsysh me i nxitur nga disa hoxhallar të cilët filluan dhe vazhdojnë ta fynë, sidomos figurat kombëtare tonat. Dhe se aty më erdhi ideja që marrë parasysh se shteti nuk intervenoi për t'i ndalë këta, dhe këta vazhdojnë që 20 e ma shumë vite ekstremistat musliman, jo të gjithë musliman, sepse qëllosh në tub tyne vret pa fajshen, do në ka njerëz të mirë, se e di atë punë, por që ka 20 vite pas lufte e ma shumë që shteti nuk ka mujt edhe nuk ka tentu t'i kontrolloj xhamit, të cilat janë bo qërë dhe e frymëzimit ekstrem, disa prej tyne. Sidomos, unë edhe këtu kisha propozu, kisha dhënë një vrejtje që fëmija dhe në moshën madhore më të shohen në xhami, dhe bëj thirrje sidomos edhe në shtetet tjera ku janë shqiptarë, sepse aty po frymëzohen nga disa hoxhallar të cilët si duket janë të paguar, që fenë e Bagdadit edhe ekstremismin muslim ta binë këtu në Kosovë, që ne s'kemi, nuk duhet ta pranojmë. Pjesërisht e kanë pranu, po normal që ka qenë një befasi, për përvendime kur është në pyetje kombi, edhe atë dheu, unë s'pys vendos vetë. Kështu që baba ma ka urue, kom gjallë baba. Dhe se emrin e kom ndru, sepse ka qenë një emën arab, Luigi mu dak ma i afer, edhe më kanë thirë shokët, si kom përngja pak Luigi Gorakuqit, që do mas prej Mustaqeve, sepse Luigi ka qenë i math. Dhe se mora vendim dhe ja që kreve një vetën shumë mirë, shumë letë, nësërë. E pëse Rashid e mbanë të gjithë, edhe Luigi edhe nësërë të gjithë? Unë hala nuk e kom marrë një vendim për ta nërru zyrtarisht. Dhe se kjo ka më ndodhë, kjo do të ndodhë shumë shpejt. Pjesërisht kom ndryshu, unë jo që jam shumë i dashurum në fe, po e një vetën ma të qetë, e një vetën shqiptarë ma shumë. Shkoj në Kish, edhe më duket shumë interesant, është shumë mirë aty. Do më thonë, më le përshtypje që shqip çdo gjë. Kështu që jem largu nga ai fenomeni Bagdadit. Unë hala edhe vazhdoj shpesh, sepse ka mbet ajo, ama mas i kemi fjalë shqip, të cilat kanë qenë tonat, sepse edhe romakët kanë marrë fenë e krishtere nga shqiptarët. Pa kush e din. Veç Zoti e din kur jemi na këtu, në shqyllesën balkanike. Po mirë kanë qenë urimin nga fëmija, edhe prej Suedis, kom marrë që dhurat disa vezë që edhe ja kom dhonë disa fëmijëve aty. Po mos kanë frikë nga kthimi tek rënjet tona. Do më thonë, mos kanë frikë. Dhe se kjo do të ndodhë pasi që në rrugë institucionale veç jemi dëvënuar për të bërë thirrje për t'u kthy. Ne kur gjë nuk kemi kundër Turqisë, ata i kemi aleat. Ata na kanë ndihmu, Turqia vazhdon ta ndihmoj. Ama fenë e Bagdadit me majt neve, që e kem pas fenë tonë të krishterë, kjo është
Kjo.